pak më knashtu, me knashtësynin pak më gëzu, jem pak si vetëmuar. Vetëm jem si beqar, po parë kam qenë i mërtu me një, kam lanë, si shte për mu, nuk ishte për ngërbet, dhe këto, se përme që ka qenë i mërtu, po ka pas, po kur në qëfë se kemi vendos me bashkitu, me, a ma të herë që me prish lidhin, të herë me vazhdu, e s'ka rënë si ku, zëta shumë për në Danimark, për me të huaj ma letë, vajzë, me të huaj ma letë, edhe gru e s'kam, edhe më ndodhë dishka, ja fali Kosovës. Përshëndetje, a jeni mirë? Përshëndetje mirë. Për të vend ju kemi? Vim nga Prizreni, lasht historik. Nga Prizreni? Shti lasht ashtu ja që ka silë sot këtu në Prishtinë? Vish ka një kod gjatë që s'kemi qenë Prishtinë, vish ka marrë pak me pini kafe, shtu me bodo foto, pak më knashtu, me knashtësynin, pak më gëzu, jem pak si vetëmuar, kam njerës mi shumë, ka vite, pa më rësikë shtu një interes, kriza, dhe vitër më gjithë shka, janë më kosë. Po kam do t'i vizitoj me këtë kohë. Kam pasur la buku disa njerëz të ngritur, tash njerëz të ngritur, ka qëllë, ata tash së di si të mbjerë në turp, mjerë nështë ajo, mjë paracitë, se për parë kanë qenë shokë shtëpije, shokë i familjes, kurse sot së di ato të flasë me mu, se janë ngritë. Falë zotit, mirë, ma mirë disa shokë një njerës nuk njohë që qërë. A me dan që interesi kanë diku shështë një... Po, kanë diku interesëm dhe kanë bon shokë të ri. Kanë bërë shokë të ri, rrëth të ri dhe të vjetrit janë moshua, janë haruar. Kurse për para kemi qenë dënuar politik, nishë në bërë dhe një bërë shumë i ronë dënuar politik dhe një cigare dohane kemi do ka një tim 50 vita. Po, së njëherë kanë qenë me kroat dikur, janë imat mund kanë qenë me shqiptarë. Ama jo e mirë kjo jo bashkë mirë, po... A ju duket që ka humbë ashtu respekti dhe dashnija ndërmjet njerëzve për që... Shumë, është interes. Unë e shoh në motra, në vëllezër, në kushuri, në rreth në ngushtë, miqësi, që, së di, të shqiptarët kanë nuk është as pak e mirë, të shqiptarët. Shqiptarët janë marrë, është një popull fisnik, një popull besnik, një popull mikpritës shumë. Unë spajtohem me këto farësildje, nuk e di, valla, por edhe jam pak e lodhë, mërzitur, por knaqëm me natyrën, knaqëm me këto vendin. Më shumë që kam jetë goti, por no? Vetëm jam si beqar, po parë kam qenë i mërtur me një, kam lanë, si ishte për mu, nuk ishte për ngërbet, dhe këto për mirë. E jo, vetë, valla, qëto tash në dalim... Jitu ju një kohë ngërbet? Po në Shtetet Bashkuara të Amerikës jam për 70 pa 2 muaj, Shtetet Bashkuara të Amerikës, po isha lagun për shqiptarë. Jo. Për para ishim në Jugosllavi, kështu diçka me punë qëto, me shqiptarë, po dikur ikëm atje, mëlla drejta në shtetin e tretë dhe ika. Se isha i gëtë, më falë që po shprejmë, isha i gëtë, për të në pjesë lungë krasi, për qështë të Kosovës, një ditë me mësu me diçka o fronti, me mësu pak me hikë frikën, por që isha lagun pi shqiptarëve në SBA, isha në Montana, ma në një farë shtite, pak ma në veri, e shqiptarës kishtë heq fare, i kisha pak lalë, atëra më s'ka pazova. E së njerëdha me batë kontributin, po për që farë dhe rosti. A ke mendu me u martu plat, ose diqka? Po, kam masi, por, është zërë me, ka, nuk them që s'ka, por zërë është me gjitën, kështë diqka pak si tham, jo vëqë si për grua, për familjë, kështu për edhe si shoqe, edhe nuse edhe shoqe, a më zorë, kam pas një... Se mendon që është zorë me gjithë? Pak duhet lidhja dhe duhet, s'ka rëndësi, më falë shpreje, po flasë këmë, jo më një gazet, më një motor, për se përme që ka qenë mërtuna, po ka pas, po kur në qëfë se kemi vendos me bashkitu me asë, shka përdi që farë martese, me bashkitu me asë, a ma të herë që me prish lidhin, të herë me vazhdu, s'ka rëndësi ku, zëta shumë për në Danimark njëherë për momentin, ta shumë shka të ndohë atje, për me të huaj ma letë, vajzë, e zëra, me të huaj ma letë pak, me të moshuarë, se me të reja, s'ka këpim se dhe nuk me ndërgjezja me të reja, që qeshin, lujnë, bëjnë shaka, dhe mund që është problem për këllo. Edhe për jura ishë Allah të atritë i realizohin këto ondrët e veta, këto punët e veta, dhe mund që së më të ditë, por ne kemi kalu moshe, por nuk mund të ndërzomi, por ka nevoj këta për ne pak, se pili pak shpesh me policinë në dogonë në aeroport të kërtejti, ma shumë për aeroportit, një përshëndetit me ta shkurt, s'ka nevoj më në thirë, vetë mobilizomi, se shqiptarët tjenë matë përmalu në të shkërmun në ngërbet në mërgjim që jenë, sa të venit. Po kjo ike, masive, as pak së në të përqyje, po këto këtë pra këtë lideresë duhet përnojnë me menqëri, me nuk ishtë dhe me menqëri nga dalje sigur me shku, se Serbia, farë zotë, Serbia është në gabime të shku. Serbia ka përnojnë në gabime dhe është keqë, si në dy karika, me Rusi, po kështë me Europë, jo, po nuk janë të ditë bashkë, duhet pak ma ndryshën me vepru me se
që ta në kanë shpëtu Amerika, po pa ta shefa nuk jo. Nuk jene lider më bjokë të në tona, Madhinin Orbaqa dhe statuja nuk mjafton. Kumë i në statuj 50 meter me pasasine, ani më pëtham, që dhe unë këta shë Vili Parës, kam me të dhe jem knoqë. Sa atje kam qenë, e kam qenë unë, ka qenë Gjërbushi ditë. Po, e që shpesh ka e lidhi që duke të unë diçka, ka ishë kërë gjubile një, ka ishë një rrëp diçka, po një shopë, diçka që edhe që jemi në mosh, e kemi përvojnë, dhe në këtim shumë Afrika. Rras më shbërdi, rras, po, pa këshomë, po, pa këshomë, me flamur të Kosovë, se Shqiponia, Shqipërisë, shumë pomi interesant. Gjithë po, gjithë kushe, gjithë po, kam bërë si kruj. A paske edhe Amerikan? Po, o, gjithë, për që atje kam konë edhe më kam jetë shumë, diçka, më kam jetë diçka kurtime, edhe dokument kanë skadu, mi kanë vjetë, ashtu që që ju rej që drit kanë më pakujdisë dhe se jemi të përcilën ku do ka shkom një brezën, së ku më duku që Rusja po Sërbi e kemi pas. Edhe ka morre, kur kam hymë një kafeteri, piramidu e të kënë Shqeba, kur thot një Sërbis, një Romun, një Rus, o Zot, dhe që si për shermë, ku e dishin ata, se gjithë tonë jam blim duke, copës Ramon jam blim, edhe po për mjë nëzorë pak që më bojnë si tuj. Po, pleshnia në këthen, bo, aki shola dhe para pleshnis, po jenë bo valla, jenë bo do vjetë, 55 vjetë, po nuk dërzohëm, po qëfar do shpërthimi, kaftë largë, zoti, sa mësi, qëfar do lukët e sëndi shka mësi shola, nuk ndodha jo, por s'ka nevoj me në mobilizohëm në thjerë, vim vetë, edhe pa pagesë, jo zota që morën si rroga që kënë morën që morën penzionin, asë në duhet penzion, asë kërë gjurë shka ta kontriboj me zemë në shpirë, morën që edhe ka nevoj, Kosovo ka nevoj për rezervista, rezervista dhe shkajnë rezervistat, ushtar rezervë. E, trit, e përboj, ka jasha ko shpesh me do tri, që do më pysin kërë, asë më shuhin kërë, më vesin, do kënë, jo interesant të shka për një fashtit se punës me tuj, nuk kam kumë përshqiptarë. I përtham që ku me që tri, në anë një tri për këtajnë më shkollë, në ku që kanë frikë me qënë frontë, për e ka mellën e ka të doshrave, të ka të fejumjave të mellën, e qish me asë i po, o që këta, që këta vlog, që këta të më shumë se di shka Afrika, edhe grues kam, edhe më ndodh di shka, ja fali Kosovës, tjerë, vin vetë. Edhe pa pagesë. Jo zota që morën si rroga që kanë morën që morën penzionin. Asë në duhet penzion, asë kërë gjurë shka ta kontriboj me zemë në shpirë, morën që edhe ka nevoj, Kosovo ka nevoj për rezervista, rezervista dhe shkajnë rezervistat, ushtar rezervë. E, trit, e përboj, ka jasha ko shpesh me do tri, që do më pysin kërë, asë më shuhin kërë, më vesin, do kënë, jo interesant të shka për një fashtit se punës me tuj, nuk kam kumë përshqiptarë. I përtham që ku me që tri, në anë një tri për këtajnë më shkollë, në ku që kanë frikë me qënë frontë, për e ka mellën e ka të doshrave, të ka të fejumjave të mellën, e qish me asë i po, o që këta, që këta vlog, që këta të më shumë se di shka Afrika, edhe grues kam, edhe më ndodh di shka, ja fali Kosovës, në mund që aspak të bërë me kërësy, në mund që borgjë atë dhevë të kërëmë, është një porësi, me sashtë, hira parë, për 25 vite këmë i do në kiqë një më të dhënë një intervjisa dhe kishtë me qenë një mesaj dhe për tri që mos dërëzohën, mos të kenë frikë, ku do shkoni, punoni, këthehoni, mos herojnë vend, se kjo është një vend shumë i bukur, me bukurin atyrore, së në natyre dashërore a shpetë. Po po atje ku jemë, atje shumë natyra bukurusht, po ka herë, amo gjithë, fizikisht atje, me mendje, zemër këto kretë një, për Zotën. Shumë hajnë, kalumë. Pra mesaj ishte që këthim, kur do herë,